për me sa duke kështë i vetë një funksion, nuk e di që më mua nuk më vjen mirë që të herim i demë që e mbe ka ca fuqime atësit dhe këto. Leri këto, këto janë pralla, leti ndjekin. Leti ndjekin. Nuk janë pralla, nuk janë, janë gjarje që kanë do. Këtë mos e hedhi media, këtë... E kam e nërikun unë... Janë. Ta vlerësojnë ata. Janë reale. Në vlerë në orikun ka pasur. Leta flasin Enrico. Po ja, e tregon Enrico dinamikën. Në Vlorë, në Orikum, Enrico është nga Vlora, mund të thojë një fjalë më shumë. Enrico, sa ngjarje të tilla. Nuk e përjashtoi mundësinë edhe të kësaj veprimtarie. Nuk është as pasive. Një person i çmendur në Vlorë bëri me 2-3 veta. Po mos ja hedhim opinionin publik të tij. Zhdukje të trupave. Po pa ndjekur një ngjarje nderuar. Enrik, megjithatë kur themi zhdukje të trupave me këtë mënyrë, a kemi ne prova në një ngjarje të zbardhur që e ka verifikuar që trupat janë zhdukur ose janë trajtuar në këtë lloj forme apo janë thjesht legjenda urbane? Nuk ka më trupa. Nuk ka më, do të thënë nuk janë gjetur. Atëherë nga e dim që shumica prej tyre apo e marrim me mend? Po, po. Që mund të jenë zhdukur këtu. Ne marrim me mend. Ne marrim me mend sepse ka ndonjë dëshmi të ndonjë personi që dëshmon dëshmi, diku qofte edhe për një gazetar që e dit apo këtë proces. Një nga format e prishjes së ADN-s është këtë proces. Është ka pasur edhe në faktin sipas informacionit tim në Durrës për shembull, ka pasur edhe dëshmira, por në zonën e Durrësit ka pasur edhe dëshmira konkrete për këtë lloj sistemesh, por është shumë e lehtë për të zhdukur këtë lloj sistemi. Pra, kemi të bëjmë me profesionistë. Proces gjyqësor të mos presin ata që të shkojnë domethënë edhe ata. Po unë këtë të Vlorës se kam nga dikush në Vlorë që e din se këtë, po një person i shtetit, një person shumë i rëndësishëm. Ja, ta thyes i pak Fredin, domethënë një person që punonte në strukturat e shtetit, një person shumë i rëndësishëm. Më ma tha që këtu është Palermo vllatha. Në Orikum, filani ma tha me emër, tani nuk jeton më. Kjo është gjysmë e çmendur tha. Ka vaskën, tha, ka pas vaskën, apo ka vaskën që i shkri në acid. Kaq. Dhe këtë, nuk e di vetëm, po besoj se kjo histori është mbyllur bashkë me vdekjen e ti. Pra, e hoqin qafë edhe atë, po atë të shmëndru. Po që ka rritur deri këtu. Gjithsesi, në gjithë të histori, më bëri shumë përshtypje kjo debati. A ka një policia në rastet të tila, se tu është një mënyrë se si funksionon. Një protokoll. Pra, zhduke, një protokoll. Nëse mund të protokolli, konsiderohet protokoll. Do t'ja gjej një model, po protokolli, më shkëtojë sot. Protokolli policia i ka shumë të qarta për çdo lloj krimi. Dhe nëse protokolli zbatohet ashtu siç është i shkruar, të gjitha krimet zbardhen. Kjo e kisha kontrollin në mënyrë absolute. Ferdinand e kisha të kontrollon. U vonua në një moment, u çalua, u sabotua, e zuri gjumi njërin, prish një provë, tjera u thyen në një vend, iku.